Bashkimi Demokratik për Integrim është dëshmuar si forcë e cila atje thot edhe e ban. Edhe kësaj radhe BDI del para votuesve me një ofertë konkrete dhe të kapshme me qëllim të përmirësimit të jetës së qytetarëve. Ofertën tonë do ta shpalosim në sheshin e Tetovës. Me këtë rast, nga 1081 projektet e përcaktuara veçojmë ato që kanë të bëjnë me zonën e 6, pra Gostivarit, Vrapçishtit, Përvenicës, Bogovinjës, Zhelinës, Jegunovcës, të Arcës dhe të Tetovës. Nga projektet e shumta me rëndësi të veçantë të infrastrukturës rrugore veçojmë Tetovë, Përvenicë, Gostivar, 16 km, rekonstruimi rrugës regionale, vlera 2 milion euro, afati realizimi 2015-2016. Nija e Përvenicës, vlera 1 milion euro, afati realizimi 2014-2015. Gostivar Kërçov, 23 km, ndërtimi autostradës së re, vlera 370 milion euro, afati realizimi 2015-2020. Në nivel të komunave për infrastrukturë rrugore janë parapar. Zhelin janë darë 528.365 euro. Jegunovës janë darë 382.895 euro. Bogovin janë darë 523.957 euro. Bërvenic janë darë 356.383 euro. Te Arcë janë darë 421.885 euro. Te Tovë janë darë 1.25 milion euro. Vrapçisht janë darë 505.100 euro. Gostivar janë darë 1.5 milion euro. Gasifikimi, trajektoria, Te Tovë, Shkup, Gostivar, Kërçovë.